Vetëm një muaj pas zbulimit të palafatit, arkeologët kanë rënë në gjurmët e një vendbanimi, akoma më të lashtë në lagjën numër 1 të qytetit të Pogradecit. Drejtuesi e projektit e Lira Andoni tha se kemi të bëjmë me një vendbanim që i përket periudhës së Neolitit të Hershëm, rreth 7800-8000 vjeçar, pra më i hershëm se vendbanimi, palafit në Buqez. Materiali arkeologjik dhe të dhënat e tjera që e shoqërojnë. Gërmimin arkeologjik kanë treguar që kemi bëjmë pikërisht me një vendbanim që daton 6000 vite para Krishtit ose rreth 8000 vite më parë. Të dhënat e deritanishme janë interesante rreth arkitekturës së banesave, të ndërtuara me baltë të pjekur, ndërsa vendbanimi mendohet se shtrihej në sipërfaqe 2 hektar. Kemi zbuluar një qeramik të larmishme e cila sipas tipologjive të saj na tregon për mënyrën e organizimit të ushqimit, depozitimin, shërbimin e ushqimit. Nga ana tjetër kemi të dhëna të reja për banesat, të cilat kanë qenë ndërtuar me baltë të pjekur. Gërmimet po kryhen nga një grup arkeologësh të Departamentit të Prehistorisë në Institutin e Arkeologjisë Shqiptare, në bashkëpunim me student nga Maqedonia, Veriut dhe Serbia. Ato kanë për qëllim përcaktimin e kronologjisë së vendbanimit, aspektet të arkitekturës së banesave, si dhe studimin e florës dhe faunës, nëpërmjet analizave arkeobotanike.